Kjo është Brabusi që kushton rreth 1 milion euro. Modeli bazë i tina është kon Mercedes AMG SL63 E Performance. Motorën e ka Brabus Rocket një mish që i, bë, i prodhon 735 kV apo rreth 1000 horsepower. E osmuat e Brabusit që i ka 1000 PS duken qështu. Që sa fort duken vijat e karbonit për gjatë krejt kerrit qështu e ki. Po shkojna mrena, po para se me shku, Ky emision mundësohet nga 99 SM, Kasbas, DT Group, Crypto Albanian, Renault Course, Garage, Carrosserie de la Colline, Sultan Drinks, Mjekra Store, Creative Hair Salon, Burger Bros. Interierin e ka full Brabus. Tu fillu këtu pej deres interierin lëkur, këtu karbon, presht karbon, timonin, logot, krejt, klas, Brabus. Karrikat, krejt, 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 edhe pedalet i ka të veçanta. Fellnet i ka të punu me pej një monobloku, për para 21-she, për mas 22-she. Shënjestër.net.